A e di cili është gabimi më i madh që bëjnë sipërmarrësit shqiptar kur përpiqen të shesin produkte apo shërbime premium? Ata përpiqen të shesin produkte high ticket me strategji low ticket dhe kjo i mban të bllokuar në të njëjtat rezultate të padëshiruara. Unë jam Eri Business Coach dhe kam ndihmuar qindra biznese shqiptare në mbarë botën të trefishojnë, madje të 10-fishojnë fitimet e tyre, duke ndryshuar lojën e tyre të biznesit një herë për gjithmonë. Po organizoj një trajnim biznesi falas, "Ndrysho lojën tënde për gjithmonë". Dhe ti do të zbulosh saktësisht strategjitë e provuara për të krijuar produkte dhe shërbime high ticket që klientët duan t'i blejnë më njëherë, pa stres dhe pa kaluar në kompromise të panevojshme. Imagjino si do të ndryshonte jeta jote, biznesi yt, nëse ti do të rrisje të ardhurat e tua me mbi 100%, ndërkohë që fiton më shumë kohë për veten dhe familjen tënde. Kjo është mundësia për të kaluar biznesin tënd në next level, por vendet janë të limituara. Merr ftesën tënde ekskluzive me numër të kufizuar për të zbuluar si ky vit mund të jetë më fitimprurës i jetës tënde. Mos e humb këtë mundësi. Kliko në linkun më poshtë për të siguruar vendin tënd.